Piazza Bar. Shpesher pa ditur kambet besjedhin këtu, në Piazza Bar të Tiranës, ku takoj kohën time të shkuar të tashmen, e meditoj të krufis një kafe e pi uj lajthisa. Kam ardhur nga largë, që për të jo që anit, për këtë flat palmash e ka rigën kuri. U ktheva në dhe nga dherat e huaj, po jeta nuk u ktheka për sëri. Nuk me hiqet nga mendja hoteli i vjetër, imazhet e miqve që nuk e di ku gjenden, me styra ajo që më provlon të verën në rinin time të hershme, të qmendur. Ullëm në karige e kërkoj, si në menu kujtime të hershme, si kurej hotel të mos ishtë rënuar kur, aty, pran hamamave të moqem, shëmur dhe ato. Tashmë, këtu hi e shojnë palma për 20 vitesh. As posti që restorantin se quan me njëri, unë ruan pronaret, i ku dhe do një kabarba, por me emrin pjaca beti për sëri. Vajzave si kulpra, djep qapken u thonë, fjal dashurije për verën që shkoj, na i shatrimani blu, që më nxanë si oasë, ku eti në shruajnë zoqët e mi të kujtimeve. Pi kafe, përbal një vajzë një djalë në imazhin tim të dikur shë bishon, me maktët e moshës që zijen, i ndjej, me dëshira për vluse për njëri tjetrin, po ashtu. Një fladi let, mi mjegullon kujtimet, rjesho bukuri që nuk mundëm t'i prekë, në këtë goask dashurje në kry qytet, ku është dhe nuk është koha ime. Por duhet gëzuar qëfar jeta të afronë, sepse të ke fundit është krejt të kotë, të kërkojmë të nakthehen gjera që me dëshira apo pa dëshirë i kemi humur në këtë botë. Sepse asnjë gjethe që rëcohet, para syve tanë, në qejtë e kësaj fund verë, nuk është e mundur të këthehet sërish në degë. Ky, që ri në një karige nën palma, në Piazza Bar, e pi një kafe më ndushëm për dashurit, jam unë. Vladi që frynë, e prek fëtyra vajzash, është dashuria ime, gjithashtu, e pa fund. Recetimi poetik nga autori, Kolec Travojini.